dy gjeta. Faleminderit shumë për kohën që ke gjetë me qenë pjesë e emisionit Familja Jonë. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Belbzime është një ndërshqetësime, ta themi, që na prek të gjithëve si shoqëri. Dallohet shumë herët kur një fëmijë fillon të mos i ketë artikulimin e dur apo të drejtë. Am tregon Zyla, kur është mosha adekuate që mund të diagnostikojmë ose të themi që ky fëmijë ka nevojë për tretment sepse predispozita ati ka për të belbzuar? Fëmijët kur fillojnë të flasin, do të thotë mosha 18 deri në 24 muaj, po mundet me u vrejt aty ku qalon në të folur. Do të thotë fjalët e para kur zhvillohet të folurit e vrejn prindërit që fëmija u dikon ka problem, do të thot ka ngjecje ose qalon në fjalet e cilat i zhvillan. Edhe kjo është mosh, mirë po mundet me vrejt edhe ma herët, po ju, jo, mosha 18 deri në 24 muaj. Po, sepse ai fillon me belbzu, në momentin që fillon me belbzu, ai do të thot fjalet e para kur i flet. Atëherë, mundesh me vrejt në qatë periud kur i flet fjalet e para. E nëse në moshën 24 mujore, ta themi, e marim një diagnoz nga logopedi që fëmija predispozita ati ka të belbzaj dhe duhet trajtuar. Po, a fillon seanca dhe trajtimi po në atë mosh, apo pritet rritet pak? Po, fillon prej moshës 2 vjet, fillon me u trajtu të logopedi, në momentin që vrejnë prindërit që fëmija u ka problem, aty tek qalimi i fjalëve, ngjecë dhe të thët i ngatron fjalët, nuk i flet, pauzon gjatë të folurit, fut fjalë të ndryshme në mes fjalëve, fjalive. Atër prindi me njerë konsultuat me një logoped, me një profesionist, edhe fillon seancat logopedike, të cilat zhasin disa javë, disa muaj, edhe deri në moshën 5 vjeqare. Deri në moshën 5 vjeqare. Pse vetëm deri në moshën 5 vjeqare? A me duhet që e në atë moshë? Po, mundet edhe me undalu ajo, për një kohë caktume, edhe do të thotë paraqitet, përsëritet, mirë po ajo trajtohet, të nkohën trajtohet. Po, me kujdes trajtohet tek logopedi. E kam lexuar në studime Zyla që personat të cilët belbzojnë dhe punojnë tazë me logopedin e din me menaxhu frymarrjen për me menaxhu edhe të folurin. Në ndërkohë në momentet më stresuara, në momentet kur nuk ndihen komod, ju shfaqet, si më thaj, instinktivisht ma shumë. A është kjo a qëndron? Po, është e vërtet. Kur punon me logopedin, edhe të nkohën a i trajtohet edhe mundet me menaxhu të folurit, do të thëtë. Mirë po, gjdo herë, kur është zakonisht prindërit, mujnë me korrigju, do të me pas shumë kujdes, mësë me korrigju gjatë të folurit, sepse ti ja ndalon fjallin të cilin a i e thëtë, edhe fillon prap e përserit prej fillimit. Mirë po, dosh me qenë shumë i qetë, edhe me bisedu mënyrët, kështu shumë të nga dalshme, kur bisedon me fëmin, që mos me pas problema i gjatë të folurit, sepse e ka psiklet, kur ndihet, do të thëtë përbal një dëgjusit, apo me një grupë. Me një grupë ku shoqëri, ku bisedon, do thotë, ose kur bjen fjala në shkollë, ose në këpsht, prej marakut që ai mos po gabon gjatë të folurit, ai fillon me njëherë me ngatru të folurit, fillon me belbzu, ose lajmërimin telefon, ose kur të fol, të nko nëse dikush ja të rhek vretje, nëse dikush i thotë pse e the kështu, ai ka me pas probleme edhe prej asaj, filloj në gërqet e ftyrës, mas në i dridhja trupit, si kur i frustruar se mos po gabon, ajo vetëm vjen të urrit, jo të uzvoglu. Po, po. Më pëlqej kjo pjesa kur e thesh që ta sqarojnë për shikuesit mirë që ta kuptojnë këtë sepse ka shumë rëndësi që personat që belbzojnë ne duhet kemi durim të ndëgjojmë deri ta mbarojnë mendimin pa ju ndihmuar, pa mbarësisht që qëllimi mund t'jetë i mirë me ndihmu me përfundu fjallën ose fjallin. Kjo i dëmton shumë edhe psikikisht ata, po? Shumë e vërtet. Ai dëmtu, ai emocionalisht prekët. Edhe të në kohën, nëse te e pengon ato gjatë të folurit, ai të në kohën rrinë të mendu, mos po gaboj këtu, mos po e thonë fjallin keq, mos po stopona, po mbetë që ajo pauza në besë fjallve, do me thonë, edhe me njëherë e kapin gërqe, cikleti, lëviz me duar, i thojmë ne tike, ajo është pjesa që veç vjen të u zhvillu belëzimi ma shumë. Lëvizjet e shpeshta të syve, lëvizjet e duarve, nuk mundet me qëndru me një ven, e kapa i farë cikleti, mos po gaboj. Andaj duhet me qenë shumë të durushëm, deri sa ta përfundon fjallën, deri që ka përdojnë me thonë,
edhe me ja liru ati atë hapsirën që ti nuk jetu gabu, po vazhdo fol që shke fol deri pak ma hire. Tash, me që ka prind që përna ndjekin edhe me siguri dëshirojnë të marrin më shumë informacion, gjatë kohës prej moshës 2 vjeqare deri në 5 vjeqare, me qëfar metoda punohet? A janë metoda të cilat ndikon që në moshën 5 vjeqare një fmi, pavarësisht që është shumë i vogël, të dita menaxhoj të folurën? Po, janë metodat cilët ne i aplikojmë të fëmijët, janë metodat e frymarrjes, kur i përdorim disa, disa pjesë logopedike të cilat ne i përdorim tek fëmiu. I kemi shumë sene që i përdorim që kanë me frymarrje, për shembull me pip, me atë pjesën e fluskave, të shampos që e qesim aty. Mas njëna e mësojmë qysh me mbajt frymarrjen, me mbyll hunën, me qitë për mes gojës. Thët me frymarrje, i thojmë mbaje frymarrjen edhe mas njëna i thuje shkronjen cilin na ja ushtrojmë. Dhe të thët, frymarrja është pjesa kryesore e cila ushtrohet të fmi që kanë vetbëzem. Edhe me punu sa ma shumë, me shti, me ledzu, me lonë, me lonë me folë, ato mës me e pengu gjatë të folët, edhe nëse e thot gabim, nuk është kur gjo, e thot gabim, po jo me i ndajt, ashtu mi kokë, e the gabim, ose diçka, po dhëtë me gjithë mënyrën të cilin e punën me fmiun, që për me e trajtu sa ma mirë këtë fmi që ka vetbëze. Po, a mund të praktikojmë që ta e shohin shikusit për shambull njërën prej metodave këtë të frymarrjes, si bëhet? Sepse e ka rëndësin nëse s'ka bëjë edhe fryma nga barku. Nëse është vend i duar, për shambull është një ushtrim të cilin bëhet, e qëtë fëmiju në ratë, nëse ki kushtet tilat punan, me një shtratë edhe ja qëtë librat. Librat? Librat në barkë. është një metodë, në ditë shka, o jo, ashtu me rëndu, edhe me majtë fëmiju frymarrjen, edhe mas një kure qëtë frymarrjen, a e thëtë edhe fjallën, se ka kohë kure thëtë të thëtë, deri sa deri frymarrja e qëtë edhe një shkrojnë, se lën ka me thonë. Okej, dhe më kja e janë dimarë. Mas njëra e aplikojmë të aman edhe kure është ullën, baje frymen, qëtë dhe thëtë, deri sa ta mbanë frymarrjen, a e ka kohë mu me ndua edhe me thonë qëtë shkrojnë të cilën. Vetëm se duhet të aman me durim edhe me u përqëndru shumë deri sa ta arre që shatët e fëmijët, të cilin që me pas një bashkëpunim me më u lidh me një anë i tjetërë, që me të ndëgjuaj, apo kuptan, me e di që ka po dënë mi thonë, kështu ta manë me marë punën seriozesh. E përmende fryrja fluskave nga shamponi që i grëme, ajo për që fa shërben zule? Edhe ajo për frymarrje, e qëtë frymarrje, po, e qëtë frymarrjen, edhe ajo. Mas një e kemi një pip që e sim tavolin, edhe e fryma ato në tavolin me shty një top ose një kotë, këse kotë ka që lunë, mas një do kotë ka të vogla, ato i fryn me frymarrje. E kjo ndikon me ushtru frymarrjen? Me ushtru frymarrjen të këpëmijet të cilët bëllëpëtojnë. A është, do me thonë, problemi këtë që duhet me të trajtu është frymarrja për këta që bëllëpëtojnë? Po, frymarrja aplikohet të këpëmijet të cilët kanë bëllëpëtojnë. Okej. A është nga që ata nuk e menagjojnë frymarrjen përshka këtë që rrinë duke me ndu si po flasin, apo frymarrja i pengon qësh flasin? Frymarrja edhe ju pengon qësh flasin, për dhe që ajo është kuraj ta gutën shpejt me folë. Zakonisht, belibzimi i kapë dy gjinit, edhe vajzat edhe djenë. Mirë por, shumica e djenëve preken nga belibzime. Shpesher, belibzimi paraqitet edhe të fëmijit inteligent, të cilët mundohen shpejt me folë, edhe prej maraku që s'po folin shpejt, ata mujnë me qalu duke folë. Apo të nuk e lojnë frymarrjen me u aktivizu ka dali dheri sa ta thojnë fjallën. Po tu gutë shpejt, mas njëna ata mujnë me engatru që aty të folëret. A mund edhe në shpejt punojnë prej në diqka zylla përveç trajtimeve, seancave që bojnë? Po, kjo, kur trajtojt fëmiju të logopedi, kjo është ka në mënyrë trekantëshe. Kur punon dhe të logopedi me fëmijun, ja spjegon prindit që ka me punu në bazite me fëmion. Edhe nëse kam bashkëpunim si të rekanq, atër fëmiju ka me pas një progres shumë të mirë. E qartë, po. Ndërkohë për kretata prind që përna ndjekin, mas moshës 5 vjeqare, ti the që rekomandohet me pauzu, ndoshta të themi pak. Që kjo herë pauzën, edhe nualet pauzën, fillon me full, apetin, varet se qysh menagjohet, ama të në kohën trajtohet. Ta zë mas moshës 5 vjeqare e menagjojnë ma mirë, din me menagjua dhe frymarrjen e të folën, por klasa e parë është një periudhë stresuse, a mundet me ndiku me është pak stresuse, shumë e vërtet, se ka me shku me një klasë, me fëmijë të panjohur. Ndoshta sa mësohet me fëmijët e kopshtit, nëse shkon kopsht, shkon me një shoqëri tjetër. Automatikisht ajo është emocion.
se taman jam rahatu, ndoshta thot, tash mos po gaboj edhe po flas. Susia e re, shkolla e re, shoqëria tjetër, edhe mos po gaboj, po, shumë e vërtet, edhe mundet me pas ndoshta edhe problem. Do më preferohet me u rikthy prapë në seancë. Po, prap. M'varet se çush e shohim na, do të çush e shohin fëmin prindërit. A kupton? Edhe mas nena, nëse veç ai ka nevojë se automatikisht është emocion, në momentin që është emocion, ai thotë që shko me reagu të ashton edhe që shko me folë këtu në klasë. Me këta, po më përqesh dikush, apo kupton, a mos pe thonë fjallin keq, se diçka. Po, pse ndodhë belbzimi? A është trasheguse, a është e shkaktuar? A... Po, belbzimi nuk është marë halo në i mendim, okay. Ose në i zbulim prej qka pjanë, po, po si duket, si në basë gjitha gjasave studimeve, dhe sudimeve po. Të cilat janë bo, bo është si lloj trashëgime, trashëgime. Prej prindit, mundet me qenë organike, emocionale, prej frikës, krejt këto e shkaktojnë belbzimin. Ok, nëse i ndajmë trashëguse dhe prej frikës, a konsiderohen shërus, të shërushme, Po kjo, kjo ka mu trajtu, kjo ka mu trajtu të në kohën. Shpërjesisht. Dhe të gjdo herë ka mu trajtu kjo. Të rriturit muj me menagju ma letë. Pse? Mirë, po janë të rritur e menagjojnë fjallin e din. Edhe janë të rritur edhe e menagjojnë ma mirë, okay. Sa fëmijët. Okay. Trashëguse mund edhe dy vetë nëse dhe të të prindi belbën edhe fëmiju belbën, atëherë është shumë problem për me. Ma vështirë me po, u trajtu. Ma vështirë është me u trajtu. Mm-hmm. Kjo pjesë. Po, ndërkohë, a ka raste zyla që fëmijë nuk kanë belbzu, po në një moshë më të caktuar, ta themi 10-12 ose më të mdhaj po, kanë fillu? Po, ka raste sa ata prej frikës, ndodhë një diçka bjene dhe ata friksohen edhe okay. mas nina belbojnë, okay. ose frigohen, ose emocionohen, ose diçka ndodhë, nështë anaj përlamje në familje, ose diçka... edhe ata me njëherë e marin ashtë të emocion, fëmija duke u zhvillu, duke u rrit, edhe me njëherë fillojnë prej frikës edhe fillojnë me belbu fjallë, me e thonë keqë, të të me qalunet të folur. Po, a është, tash po flasë edhe nga ana sociale, sepse është shumë normale edhe në botë ka persona shumë të sukseshëm të cilët, pavarësisht problemet që kanë të zë me belbzimin, janë të suksesshëm në karrierat të cilat ata kanë zgjedhur. Po, a mendon që në Kosovë kemi çështje të mirë? A mendon që pa nga përvoja juaj që punoni tash sa kohë, a mendon që në përshkolla, mësimdhënësit, shoqëria i kemi durim të presin me përfundu fjalin se ka shumë rëndësi me ditë me i trajtu? Ka shumë, shumë ka rëndësi i trajtimi këtyre fëmijëve, do të thotë. Shumë duhet me pas çështjen e mirë, edhe arsimtarët, edhe mësuesit, mos me e dalu prej fëmijëve të tjerë, me e fut në për grupe, mos me e dalu, mu mundu me lan me folja të, mi dhan punë të cilat ai mundet dhe të detyra të cilat mundet me i bo grupore, mos me e bullizu fëmijët në shkollë, kur ata e shojnë që e ka një problem në të folur, tuat, me të folurit, ose në shkollë, ose në shpe, edhe prinderit momenti që e shojnë nuk duhet me përqesh ose vllau motra ose familjarët, rrethi, as me anashkalu këtë pjesë, do të thotë me neglizhu, po me njëherë duhet me ofru edhe me bo njëjtë si kur fëmijët të tjerë edhe me i ndihmu me e përkra shumë atë fëmi. Mi a bo të pa mundërën që ai mos mundi keqë. Pa. Kjo ka shumë rëndësi, sidomos nëse dojmë e pa të ecë për para edhe të e menagju shumë më letë, se tona psikologjike dhe emocionale luan një rol të rëndësishëm në menagjimin e belbzimit të gjitha personat të cilet e kanë të thime edhe të shkaktuar nga njëherë nga situatat. O, sa i shpe, a i emocionalisht është i lëndume edhe ngërë, fillon me njëherë me pas ato ngërqet, me pas me njëherë atë cikletin se që shkomunion tash nëse veç dikush i ka thonë diçka. Po. E për shembull nëse një person, një fëmijë ose i rritur në skarën si e ka një krizë të momentit, ta themi të stresit edhe me humbi atë sensin e menaxhimit të frymarrjes edhe të folurit. Çfarë duhet bëjmë ne që jemi përballë? Qofmë si mëdhënësit, prindrit, familja, shoqëria. Duhet me vetë krahë me njëherë dhe me njëherë me marrë me trajtu.
më mundu me përkra, mi thonë që gjithë shka ka mu të i kalu, ka qenë e momentit, kemi mundu me punu edhe me botë pa mundurën, pa. Me metoda tona që ka qenë është ta e momentit, këshilohet edhe me psikologon, edhe me psikologon, edhe me logopedin. Edhe psikologon shumë i ndihman, se këto shkojnë edhe zingjirë, tu e rekomandu të një anë i tjetërin, që me mujtë me të i kalu ajë sa ma mirë edhe sa ma letë këtë pjesën cëllën veç e ka prik për momentin, do të thotë një fëmi. Ose me thema, ju ka rikthy, ta themi, ajo nevoja për me u trajtu. Po, ajo ka mu trajtu të në kohën. Vetëm jo me neglizhu, po me njëherë duhet me trajtu, që mu mundu ajo kur tritet, mu mundu ajo me menagju vetën e vetë. Po. Edhe mundet ma letë me menagju vetën e vetë. Prej cilës mosh janë, të themi, më të gatshëm, fëmijet që ta kenë pjekurin e mjaftushme për me kuptu, që kjo është ajo që pëndohë dhe kjo është ajo që duhet të bësh, sepse kur janë më të vogël, ndoshta e marrin si obligative më shumë. Po, zakonisht ku shkojnë shkollë, klasa e parë. Po, se ata veç janë të përgatitur prej parashkollorit, për klasën e parë, veç fillojnë pak me e marrë vetën, edhe me e kuptu që është bëndimi, me qënë zë tash mitë po janë shumë inteligent, po. Dhe po rinë të në kohën, teknologjia, dhe po shojnë gjithë shka, dhe po janë po dinë, po flasë për moshën 4 vjetë. Po, po. Dinë, se po rinë të në kohën në telefon, po që ajo mendoj që është mosha që ata e dinë që ka është edhe e dinë vetën, se veç filloj me një shoqëri tjetër pak matë mua dhe ma ndryshe se sa në kapështë. Ndërko përveç bëlbëzimit, tek ajo që ka logopedi shërben, ka shumë që regullime që trajtohen, tash nuk mund t'i përmenim të gjitha në një emision, sepse janë edhe na kemi folur shumë shpesh për që regullime të ndryshme, por ajo që pëdu me shfridzu me përmen gjithësysh, edhe që është një problem gogja i shprejnë është disleksia. Po. A na tregon pak më shumë? Po. Disleksia është më shumë kur kanë me mësem, për shkollë, para përgatitje për mësem, kur fëmijet ka probleme me mësem, do të thotë me lexu, me i lidh shkronjat, me formulu fjalin, edhe ata shkojnë tek mësuesja mbështetëse, edhe mundohen me, nëse veç herët, do të thotë edhe kjo, nëse veç herët e sheh që nuk pia kop, fëmijët për me shkru, me i lidh fjalë të sene, se atëher duhet tek pedagogu special apo tek mësuesja mbështetëse për me mundu me i ndihmu ati fëmi se qysh me i shkrujt shkronjat, me i lidh, mas njëna edhe me e thonë të me thonë një pjali, dheri të një tregem, dheri sa të atë një tregem. Qysh dalohet, për shamull tash në cilësin e logopedit, që ta marim na prindrit atë mesajin, qysh dalohet kur një fëmi mund të ketë disleksi edhe kur një fëmi është vetëm dembel që ishtë? Dembel edhe disleksi. Disleksi edhe dembel, dembel është kur e shëve saj pritonë, ka më temë me mësu, pritonë. Nuk është që spënë, s'ka talentë ose... Jo, vetëm se jam pritonë, po pritonë me mësu edhe ajo është normalë, dikujt i shkonë mësimi ma shënë, dikujt ma pak. Mirë, po disleksi është kur e shëve se s'pja kapë. Se po mundohet? Po mundohet, po s'po mundet. Edhe duhet me e punu sa ma shëmë edhe prapë me e dërgu të logopedi, edhe me mundu, me indihmu me shkru, edhe me pas bashkëpunim që thash me pedagogun special ose me mësuesën mbështetëse. Në cili indihman, do me thonë, gjatë kryerjes së detyrave shtëpisë. Qka, se unë e kam thonë e emision fatmirësisht që jenë vedisu prindrit edhe po referohen të psikologu, të soziologu, të pedagogu, e logopedi, është duke unë tjetër ku është të nevojshme që mirëqenja e fëmisë ty në me ka në nivell të durë. Po, për qka e silin ma shumë, për qka e kanë kuptu ma shumë si shqetsu se prindrit për me artë e logopedi? A është belbzimi, a është disleksia, a janë shërgullime tjera? Po tashtë, si thashe dhe e cika ma herët, mitë përinë në telefon, edhe po marin informatat e gatshme. Momentin a i lindi pa socializum, a i du të mu socializum e rejten. Dhe të të lindë edhe mi mësu sende, do me thonë emocionet, kërë e shenë nanën e një, kërë e shenë dikën të panjafë shëma i qënë. Dhe të të mi mësu sende të prej që të lindë, mi mësu sende të gradualisht. Mirë po tashtë fëmijët si po lindin, po e bojnë pak në shanë një vjetë, ose ja i apin telefonin. A i pi meri informatat e gatshme, edhe nuk poshti kyqën, dhe të thëtë në rethin ku jeton.
edhe e pyet diçka, ai vetëm se ta thot çka po merr informat, ai nuk den, do thot e thirr e pyet. Edhe shqetësim është artikulimi i fjalëve kur ai nuk ti thot fjalë, nuk përqendrohet çka po thu, se tën kohën në telefon. Telefon. Edhe çajo është, prindërit më shumë ti ka lloj shregullimesh të cilat i sjellin te logopedi, është shregullimi i artikulimit, është belbësimi, është disleksia, është disgrafia, është afansionet janë transplanti koklear, kur edhe fëmijët nuk dëgjojnë, edhe lindin nuk dëgjojnë, e vendosin aparatin në vesh, normal, kur një fëmijë nuk dëgjon, ai edhe nuk mundet me i thonë fjalët edhe me fol. Mirë, po shpeshherë, jo shpeshherë, po prindërit shkojnë bojnë takime me ORL, me doktorin e veshve, edhe kur fillon ai fëmijë e vendos ato në vesh, pas nina fillojnë me njëherë seancat logopedike. Edhe do të thotë gjitha problemet të cilat një fëmijë lind edhe nuk mundet me i artikulu fjalë, se ai nuk lun as me lodra, se tën kohën është në internat, ai nuk ka me mujt as me u kysh, do të thotë as në shoqëri, as në rreth. Edhe kur nuk fol, ai edhe është agresiv, është nervoz se nuk mundet me e thonë fjalën. Për ata që në momentin që e vrejnë prindërit që fëmiu diçka nuk është në rregull, sikur fëmijët e tjerë, është mirë me u konsultu me logopedin. Që mi ra mas fëmijët vetë, sa ma herë. Me që përmende, sepse është shqetësim modern, ta themi, ndoshta nuk ka qenë kështu në kohën e fëminis tonë, ose të tjirëve më të mdhaj se ne, telefoni, teknologjia. Kjo, ta themi, është e re edhe për profesionin e juj, sepse ndoshta ka hy në një trajtim të veçantë, sepse këtë problematik nuk e keni trajtuar në vitet e më larta. Përveç që është gabim edhe unë nuk e referoj absolutisht dhënien e telefonit. Si mundet prindri me e lanë pak telefon, po edhe me i parandalu këtë problemet që i përmende? Fëmiu kur të lidhet me telefonin, me bomës me adhun telefonin, ai fillon me qajt. Edhe agresiv, nuk bashkëpunon, nuk i intereson kur që fillon me qajt. Edhe prindi tash të yudhim fëmiu i vetë, prapja jap telefonin, nëse alëshon televizionin, nëse laptopin, qa do qovë që është me rrjetet sociale. Mirë po, prindi do të me u konsultu me një psikolog, edhe me u mundu me a bu fëmis një aktivitet, me a shpik një diçka që a i pëlqen, me a blin një lodër cilit ati i pëlqen, me shpërbly kuraj, i thot për shambull, nëse e bën ti nuk rrenë në telefon, në komet shpërbly me një diçka që a të pëlqen ty. Edhe me u mundu gjithë shka me bo për to, vetëm me qenë sa ma larkë telefonet. Dikur i bëhet edhe shprehi? I bëhet shprehi, edhin që se kapë. Kemi pas raste kur fëmiu ka nejnë telefon, nuk ka hinë se onës pa telefon, ka qajtë. Shumë problem, mirë po kanë shku nështë asë i vynë edhe pak edhe më afru faza adaptimit me profesionistin fëmijët. Edhe ka ndonë nështë aderin 10 seanca, aj që ashtu ka qajt, ti ka do shvesh me po telefonin mi tavëllit. Edhe nëse se ka post hapon. Se ka prek, nuk e ka ditë pasvordin, vetëm për... Mirë po tasht, me punën që ne e kemi bo, aj tasht fëmijohim pa telefon, edhe është jashtë zakonisht mirë. Ma i koncentrum, me siguri. Shumë i koncentrum, as i bjen me amë për telefon. Nëse veç që i thët, ta baba veç 3 orë pelo telefon. As 3 orë pëllës, më randa ditës, dhe se ku mundona mi adhon krejt mundësit, me e qitë, dhëtë me qitë, me lujtë fëmiju, me pa diçka të re, më parqen, lodrat ashtë është vera, me angazhu diçka aktivitete, loj aktivitete është për fëmi, me e kysh me një, kur të rritët pak fëmiju, me e kysh me një pikturës, e diçka që a i pëllqen ati, me e dërgun natës, e dikon, vetëm se me qenë larkë këtyne teknologjisë. Sepse me të vërtet është shqetësu, sepse ju keni çdo ditë raste dhe jeni dëshmitar tamam të asaj që dëmet janë të mëdha, dhe mund të jenë afatgjate, po ashtu. Shumë, vjen fëmiu të qaj, telefonin, iPadin, me iPad, nuk e lëshon iPadin prej dorës, dhe të se ju ka bua dhe kyqet të tën kohën e thira, nuk të përgjigjet. Qaj është problemi, mirë po prindërit në shadhe vetë i kam fajet. Ajtë anuali, ajtë më zbënxurëm, të shenë ajtë pelëm vizati morës, në diçka, edhe afmi o mirët në qafë me telefon. Ndërko, ajo, po se jemi në fund të bisej dhe Zyla, ajo që ka pëdu me e prekë gjithashtu me juve është edhe nëse rrinë telefon shumë, e mëso një gjuhë tjetër, kryesisht anglisht, pas taj, kërë përvje koha shkollës, për kanë shumë të lashe, nuk pëdinë shqipë. A, është edhe kjo një prej problemeve të themi që mund të trajtojmë të logopedi që për me mësu fëmin me artikulu edhe gjuhë tjetër ose tingu i tjerë? Po, shumë e vërtet. Edhe kjo.
aje flet quen angleze, mas ne i përzihën gjut, atë shqip anglisht, e i thu shpesher në seanca kur kemi, i thu drevza, nuk e din qka është, strawberry, e din e din qka është, e kam su anglisht. Po, edhe kjo është për me trajtu te logopedi, me jam su gjuën tone. Me që përmene drevzën, janë disa shkronja në gjuën shqipe, që edhe të hujtë kur ta më thërë shqipe në kam probleme i theksu, por edhe ka fëmi, Shqiptar që e kanë shumë të lashe me i theksu dhëja, thëja, o, janë, cilat janë ato? Janë, thëja, dhëja, rëja, rën me lë, vën, vën, mas ne me dhe, dhe nuk e thët, e thët lë, përshamë okay. dhe lëmbi, do të me i trajtu, i kemi na sondat logopedike të cilat i aplikojmë, nuk janë diçka shqetus, ato vetëm përdore me ja qitë gjuhën në pozitën e duhur me shkronjen, me artikulu shkronjen. Mas ne janë ushtrimet bukofaciale, edhe ato i boj me sonda, ushtrimet bukofaciale, mi aliru muskujt e fytyrës edhe muskujt e gjuhës. Po ka figurat të ndryshme të cilat ne ja demonstrojmë fëmijët edhe me pasqyrë punojmë. Pasqyrasht, pika kryesore që punon logopedi me fëmijën, kur e shaj vetën në pasqyrë edhe që shetë ty edhe e shetë gjuhën e vetë se qysh po punandat tash, të le shkojnë për thot. Ja thu ti a i del para pasqyrës e të mas nina e thot qatë shkrojnë edhe shë vetën se qysh duhet me thonë. E mba në men, ta thime edhe pozitën e në ofullës gjuës. E po, qajë në gjuës, qajë, qajë e shumë e rëndësishme. Pasqyrja është kryesore atë cilën ne punoj me fëmijët. Do të thot, shumë. Se shë vetën se qysh e thot, qysh e qatë gjuën edhe qysh e thot shkronjen. Normal, kur edhe punojmë na me ato sondat logopedike. Këto, për shembull, theksimi këtyre shkronjave, qoftë zanore, qoftë bashkëngëllore, a është që vijnë trajtim gjatë, a ushtrohet më shpejt? Po, më varet që pa shkronja e thët. A më varet për shkronjës? Varet për shkronjës. Ndodhë që nashtë tani shkronjë me 5-6 seanta, a jem sën. E ka shumë i lehtë. Ka shkronja që nështë ka fëmi deri në klasën e dytë nështë a rënë, nuk e thojnë. Rënë? Po, ndodhë që nuk e thojnë. Shumë rallë, po ka, për shambull, po nana shqetsonë. Mirë po, patë mirësisht është logopedi tashtë edhe me punu me ta edhe me mundu me imësu sa ma e mire më nëshme me qenë. Cila është shkronja ma e fështirë me theksu e shqipë? Të ja. Unë e mendej që të. Të? Të. A të? Të. Pse? Të. Të. Po, ashtë të mendej, kom pas me... Më fështirë me pozicionu. Të, me pozicionu gjuhën, me të. Oke, të. Të. Oke, ka të lashe shumë fëmi që trajtojnë? Po ka, po jo dhe shumë. Me dhëma shumë, rënë e kanë problem. Rënë. Ma dje ka shumë edhe të rritën që rënë edhe rënë nuk mujnë me indahu. Po, edhe me së. Po, shpesh herë dhe fëmive kur jo binë dhëmt e parë këto, është edhe qajo pengesa cilën prendë shetsonë, pëse nuk me thotë, mirë pa i kur i bashkon dhëmt, ata nuk ujmë me u bashku, edhe ja hekim shetsimin, nësa i popunan, pa i është problemi i dhëmbe, ta është ju prishëm prej ëmbëlsirave sene. Po, me gjitha të, nuk ka nevoj gjithmonë me aludu dhëmbi ose diçka, është shumë rëndësishme me marë mendimin e logopedit. Po, shumë e vërtet. Mirë është s'ka të lashe, se me menu e me stërmenu, gjdo herë më s'ka këtë lashe. Shë një mendim e logopedit në gjdo situatë që i përmendëm përveç bëlbëzimit që e folim pak më gjatë, edhe këto shqetësime tjera, prapë se prapë prindi duhet me hek atë përgjithsin edhe atë me rakun, për me marrë një përgjigje nga logopedi, më fatmirësisht tashmë në Kosovë ka shumë logoped që janë të zotët, kanë ordinancat e tyre, po punojnë, edhe kanë hapsirë me u trajtu në çdo komunë pothuajse sepse ka logopedë shumë në gjithë Kosovën. Po, momenti që shqetësohet prindi diçka te fëmiu nuk është në rregull. Ai është mirë me u konsultu. Më një herë me logopedin, edhe me marr mendimin e tij, edhe me fillu, jo me neglizhu. Tash edhe një herë, jo me neglizhu, hajt se e thot, hajt për shembull ky ka thonë, e ka përmirësuar ose diçka, po nuk do të më nisë mbas fjalë ky ose ai, po më një herë me trajtu fëmiun tanë. Po. Është shumë e rëndësishme. Me e trajtu sa so ma herët është ashtë ma mirë. Mirë po. Fjallët, mi është duke u zhvillu, duke i zhvillu fjallët e para. E shë që diçka nuk është në regull? Me një herve pra, sa so ma herët është ashtë ma mirë. Për prindin, po. është ashtë ma mirë edhe për fëmion. Ashtë. Për fëmion është shumë e rëndësi, po edhe prindi duhet me shtyje, me mundu për të, edhe me ndihmu që ajë mësë me pas të lashe në të armë, se kur bua diçka vonë, mas ne është ma fështirë me u trajtu. Për diri sa është mundësia për me u trajtu, sa ma herët është ma e mirë me e dërgute profesioniste. Normalisht, këtu rëllë luajnë edhe mësimdhënësit,
përveç logopedit, seancave të rregullta, terapive, kujdesit familjar, mësim dhënë se mundet me qenë edhe një shtytës i madh, edhe i motivimit, po edhe i stimulimit të këtyre të gjitha problemeve që i përmendëm, okay. Sidomos të disleksia. Shumë e vërtet. Por e shoh që një fëmijë është diçka më i dallum prej të tjerëve, çdo herë do të më motivu, siç tha, dhe më u stimulu, me e bo baras me të tjerat. Edhe me shty, me kon, dhe tëtë me shëshri, krit njajtë. Edhe ka shumë rol, më sim dhe nëse. Unë thash, kjo është tipi, si tre kënsh. Absolut. Shdo herë duhet edhe kur është fjala për shkollën, është edhe tre kënsh ajo. Më sim dhe nëse fëmijo edhe prindi. Ashtu është edhe logopedi. Duhet shdo herë punë të cilat i kryen në seancë, me a raportu prindit, edhe mi adhon detyrat e shtëpis që aje mas ditis po ku 4-5 minuta me ju kushtu rëndësi qatë 4-5 minut që na e bojmë të tëtë me një seancë logopedike që i razgjot 4-5 minuta edhe me e vazhdu edhe me e po sa po ka progres po fëmijo të tëtë me këshyr me periuda një muj, dy muj edhe e shë me njera po ka fëmijo progres apo jo po nëse s'ka ta zemi nëse ka fëmi që a është faj, a kërkohet faj, ta thejmi më shumë të këprindrit, që s'pëpunohet edhe në shpe. Po ta shumë varet, në ashtë ta ka prind që s'punan hesh. Edhe në shpe. Të vala s'pun dhe gjënë, në shpe, vala nuk kam që kam i bu. Ta shumë na jemi, a dhe në diqush ka një herë, hajtë të musafiri, hajtë punë të shpis, hajtë diqka, hajtë se kom qutë e logopedi, edhe aj ka me punu, hajtë se përmirësohet. Okay. Mirë po shumë dhe t'me konë serios edhe në shpe dhe me marë punën, se fëmija është u zhvillu, të zhvillu të folurit, fjallurin. Me i kushtu shumë rëndësi fëmijë tanë, të ardhme të tonde. Po, po. E di që t'i prekëm disa tema, unë përpërse që shikuesit i kanë marë përgjigjet e disa shqetsimeve, sepse zakonisht kjo ndodhë, kërë shohin një tem, nuk e kanë mundësin me që s'jemi drejt për drejt, nuk e kanë mundësin me dërgu pytje, por zakonisht temat që i preka janë ato që na shkruajnë shumë shikuesit edhe duke marrë parasysh që është në profesionin tuaj, të pak të një dhamë disa prej informacioneve. Për fund, do daja shumë që nga Logopedia në këtë rast, ta kemi një mesazh për prindrit edhe për mësimdhënësit, tek fëmijët që belbzojnë, që ta marrin, ta themi si këshill, sepse edhe ata prind, edhe ata familje, edhe ata mësimdhënës që përballen në përditshmërinë e tyre me fëmijë apo dhe të rritur që belbzojnë, duhet gjithmonë të jemi të gatshëm me e ditë, me e trajtu në mënyrën e duhur që e meritojnë. Po, i kisha lutur të gjithë prindërit edhe mësimdhënësit, kur e shohin që fëmiu i tyre po belbzon ose nxënësi, me e marr fëmiun edhe me i fol në mënyrë të ngadalshme, sepse prindi është shembull i fëmijës. Absolutisht. Kur ti flet në mënyrë të ngadalshme, edhe nuk i pengon gjatë të folurit, me e lan fëmiun derisa ta kryen fjalën, me elon me tregu që apo dënë me thonë, pashtu edhe mësim dhënësi me i dhonë prioritet ati fëmiju i cili belbzën, edhe mos me pengu gjatë të foljurit, mos me i kriju siklet, mos me diskutu për punën e fëmijut i cili e ka problemin me familja do të të prenderit, okay. Me full para fëmijut edhe me kuptu aj që aje ka një problem, sepse të në kohë një rinë vesh edhe në kokë, mos po gaboj, e kap një siklet, një jeti frustruar, i stresuar, mos po më kap siklet, se une pas në një ditë shka që nështë a nuk e den, a duhet mu trajtu se pëtë është mi, edhe me pas shumë kujdes, mos me fol para dikojt, mos me shti me fol fmiun para të tjerve, kër e din që a i ka problem, sepse fmiun automatikisht e lëndon, edhe të tëtë edhe mësim dhënësit, me u mundu me i dhanë prioritet, me fut në për pjesë grupore, ku fëmi u flet, socializohet me fëmi, i shprej mendimet e veta, e jo me andalu fjalin, e me i pengu deri sa të fol aj, sepse e dëmton atë fëmi. Kjo ka shumë rëndësi, një mesazh shumë i mirë, sepse mbi gjitha është një edukat që duhet ta kemi me të gjithë shoqërinë, në këtë rast edhe me personat përballë që kemi dhe që duhet kemi durim t'i ndëgjojmë e përfundu mendimin apo fjallën e tyre, në këtë mënyrë ndihmojmë më shumë se sa nëse tentojmë me ashtu tri shkronjat e fundit që ende nuk arriti me i thonë. Kjo është absolutisht shumë e dëmshme. Po shumë e dëmshme është sepse fëmijët vetëm se po ja arrit atë
pjesë, nuk pe zvoglën dhe të qatar problemi. Edhe shpesher kemi pas edhe nasi generat, më s'fol ma të sa i belboni, apo këptën. Okay. Edhe ai po belboni, ai belboni. A ka alo, bullëzime po ka, sigurisht ka. Sigurisht ka, sa të sande nuk ndalën kur. Edhe gjitha hera, më s'fol ma të belboni, sa i po belbon. Nashta, apo këptën, edhe ajo, jo ndësht, apo ajo shumë dikën. Ai që një herë dhe gjenat fjallë dhe mas ne mu mbyllën veti ndikon, shumë emocionalisht ndikon. Edhe mos dalu në para të tjerve, se unë po berbëj, shaj pas në një problem, të cilin ose s'po mqojnë prinderit me më trajtu, ose nuk po zgjith ka kjo, ose nuk mojnë e kur me dalë në shëshri, se unë e pas në një të lashe shumë të muadhe. Absolutisht, e kuptushme. Një mesaj shumë i mirë, Zyla. Të falenderoj shumë për këshillat edhe për gjithë kohën tënde që ishe sot e familja jonë. Faleminderit shumë. Prapë edhe një herë për ftesën. Ke shumë kënaqësi. Bashkë me mua në studio ishte logopede Zyla Musliu, me cilën kemi folur për belbëzimin në veçanti, por që kemi prekur edhe disa shqetësime tjera. Të gjitha ata prind të cilët në moshë të hershme i dallojnë fëmijët e tyre që kanë probleme në të shprehur, në artikulim, në theksimin e disa shkronjave, qoftë bashkëtingëlloreve apo zanoreve, apo edhe në formësimin e fjalëve dhe fjalive, vështirësitë në formësimin e tyre, menaxhimin e frymarrjes, e shumë shqetësime apo çrregullime tjera. Pa tjetër që duhet të marrin mendimin e logopedit më të afërt që kanë, ose logopedit që ju referohet nga shoqëria ose familja që njohin, më rëndësish që me marrë përgjigjen e logopedit nëse duhet apo jo për një trajtim apo seancë shtesë në përmirësimin e atij shqetësime që ju keni me fëmijën tuaj. Ndërkohë tash u shkoam me rubrikat tona dhe mysafirët e tjerë. Vazhdoni me qëndrumën e neve.